Autoriteti Mikqyrjes Financiare raportoi se në tremujorin e parë janar-mars 2018 ka vijuar rritja tregut të pensione private dhe vullnetare. Tendenca e kësaj rritje modeste, por të qëndrueshme ka vite që është e tillë, ndërkohë që ky treg cilësohet si një ndër ata me potencialet për të zgjeruar. Thonat zyrtare tregojnë se në total asetet arriten në vlerën e 14.48 milion euro, duke u rritur me 10.06%. Numri i anëtarëve të regjistruar në tre fonde që ushtrojnë aktivitet në tregun shqiptar ishte 21.950 anëtarë, duke shënuar rritje prej 4.79%. Krahasuar me 31 dhjetorin e 2017-s, Autoriteti Mikqyrjes Financiare në raportin vjetor të 2017-s vë theksin pikrisht në potencialin që ka tregu i pensione private vullnetare për të rritur, ndërkohë që pesha e tij aktuale në totalin e tregjeve që mikqyr ky institucion është shumë e vogël, me vetëm 1.7% e tij. Në fund të 2017, vlera neto e asetëve në Shqipëri ishte 13 milion euro. Maqedonia nga ana tjetër kishte një vlerë asetësh për 21.015 milion euro, thuhet në raportin e Autoritetit Mikqyrjes Financiare.